Shikues të nderuar të platformës Art Motion, ju përshëndes me këto pamje të drejtë për drejta që vijnë nga qyteti Lipjanit në stadiumin Sami Kelmendi. Fush Kosova dhe Feronikeli 74. Sinjalizimin e gjyqtarit Alban Shala do të filloj ky ballavaçimi Giros 18 në Albimall Super League. Fush Kosova apo Feronikeli 74, cila do e mbyll vjeshtën me fitore. Fiton Hajdari. Njërë të krasak pasimi, rasti Granit Musa me godit jëll. 1-0, Feronikeli 74 shënën, vetëm minuta 8 e sfidës dhe është i riu Granit Musa. Maloku. Provon goditjen nga distanca, super pritje Mikel Meira. Intervenon portieri i Feronikeli 74. Për të mbajtur skuadrën e tij me avantazh në kërkim këtu. Ajdini provon ta dërgoj topin drejt zonës, Maloku me goditjen. Përsëri Mikel Meira me intervenimin. 0 me 1 mbetet një pritje fanta. Punë të jashtëzakonshme po bën trajneri Qendrim Kida. Topi para tani mundësia Feronikeli 74 për golin e dytë, vjen gjuajtja është pritur edhe një tjetër. Florent Avdyli shënon për goli i tij, nuk është i vlefshëm. Të gjithë lojtarët në shtyllën e parë si zakonisht në këto ndërprerje. Vjen arkimi drejt zonës dhe 1-1 është rezultati. Minuta 57 sfidës shënon Urim Statovci. Ky gol i Fush Kosovës mund të mos shëndroj pas rishikimit nga vari. Çojmë cili do të jetë vendimi. Vari tha prekje me dorë. Çojmë sa doja dal ka realizuar një herë këtë edicion nga gjuajtja e lirë. Florent Avdyli mundësia për të, Florent Avdyli me goditjen, ngjitur me transversale, shkon mbi portë. Sa afër golit ishte. Shojmë tani, vjen arkimin nga Baholli, nuk del mirë portieri, por sa ka fat Feronikeli 74. Razak topi humbri ti. Krasniqi tani një pasimi gjatë drejt Malokut, mundësia kjo goditje. Ja zhuan lirik zën, Maloku i dëshpruar me atë që bëri. Mundësi ideale ishte për të barazuar rezultatin, mirë po Maloku i do. Abazi ka gjuajtje të fortë, Armand Abazi shtylla shpëtëm, Feronikeli 74. Është e pabesueshme se si Fush Kosova nuk ka shënuar sot. Edhe një herë tjetër e shohim. Kjo goditja Abazit në shtyllë përfundon dhe fatin e gjithë botës. Në hyrje të zonës humb topin dhe këtu humb mundësinë e Fush Kosovës. Futbolli ka këtu të ndëruar shikues, Pampura dominuan, Feronikeli 74 do të kthehet në Drenas me 3 pikë të plota.